Hajde me këtë video, pra du me po ku i kam vëllezërit dhe motra shqiptarë të Austrisë, pra kem nevojë për juve kësaj here, është pra një vlla nga Kosova. Dhe ka nevojë t'ja gjejmë një punë dikun në Austri, pra profesioni i tij është si kuzhinier. Kushdo që keni gastronomi, Pra, apo ju të cilët jetoni në shtete të tjera dhe e njeni dikan në Austri, pra, ju lus ta shpërndani, t'ja dërgoni këtë video dhe t'i ndihmojmë pra këtij zotërijës ku e ka numrin pra plus 4 3 6 8 1 2 0 6 1 1 4 2 7. Pra siç e dini unë nuk kam nevojë me kon ndërmjetësues ju me më thirr mu unë ato e unë me marr naj farë përfitimi, jo, numri është direkt i personit që ka nevojë. Pra s'ka nevojë me më thirr mu hiç, thirrne direkt ato, ja dim për ner, kështu që thujnë kat me kat. Edhe ju lus pra pa ndonjë dallavere, bëni zgjidhje qysh duhet, pra se e di që ata të cilët e thirrin edhe janë njerëz të mirë, pra se pa kon njeri mirë nuk i ndihmon dikuj. Unë vllazën e motra nuk po e komplikoj ma shumë këtë video, ju lus përzemërsisht shpërndani sa ma shumë, edhe juve të cilët keni qef mi përcjell informacionet e mia, lajmet e mia të cilat i dha, mund të me bëni follow pa pagesë, po thom abononu aty ku është me pagesë. Unë ju përshëndes të gjithëve me respekt, Muhamet Bajram Mehmeti, kaloni sa ma mirë.